Shikues të televizionit të Huta, jemi së bashku me emisionin në mëngjesit ditë e re. Ulqini si një vend bregdetar, pa dyshim që gjithmonë fokusin dhe vëmendjen e ka se çfarë po bëhet edhe çfarë po realizohet në kuadër të projekteve për të përmirësuar sidomos infrastrukturën edhe për të pasur një pasqyrë sa më të bukur edhe më të mirë, le të themi ashtu siç edhe meriton. Një nga ndërmarrjet, siç është të mira detare, le të themi gjithmonë ka qenë në fokus edhe të komunës, por edhe të ndërmarrjeve të tjera se çfarë po realizohet në bashkëpunim me ta, çfarë po bëhet nga të mira detare për komunën e Ulqinit, të gjitha këto, çfarë po bëhet, çfarë do të bëhet edhe cilat janë planet. Unë më shumë kënaqësi të mirëmëngjes koordinatorit për të mira detare në komunën e Ulqinit dhe të Tivarit, zotria Aslan Lunji. Përshëndetje. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Mirë u gjeta. Kënaqësi. Tani kemi përfunduar sezonin turistik, sepse të mira detare edhe lidhet kur e themi kështu me sezonin turistik me vendet bregdetare, sepse një pjesë e madhe e territorit është në menaxhimin e të mirave detare. Nëse pyesim për komunën e Ulqinit, ne ajo na intereson. Çfarë mund të themi? Projektet që janë nisur, ku ka arritur, le të themi, faza e tyre gjërë më tani? Angazhimi im në të mirat detare ka vjo qysh në vitin 2022, në gusht të vitit 2022, edhe tendenca ka qenë që për vit të realizohen disa përgatitje ndryshime për vitin 2023. Faktikisht, të mirat detare menaxhojnë 39 km të vijës bregdetare të komunës së Ulqinit, që është edhe vija bregdetare më e madhe në Maltezi. Edhe sigurisht që komuna e Ulqinit është një prej pjesëmarrësve në buxhetin e të mirave detare më të mëdhenj. Domethënë komuna e Ulqinit dhe Budva për të mirat detare. Sigurisht që është interesante fakti që çfarë po investojnë në komunën e Ulqinit, disa projekte shihen, disa nuk shihen, disa realizohen, janë në realizim e sipër të tjerë, por qëllimi jonë që në koordinim me komunën e Ulqinit, në koordinim me interes publik, gjithmonë që të shohim cilat janë projektet më të rëndësishme, sepse ato kanë prioritet. Gjatë vitit 2023, gjithsesi edhe gjatë vitit 2022, ka filluar realizimi i projektit rregullimit të hapësirës në molën e madhe, në plazh të vogël. Ai projekt është iniciuar që në 2012, ka kushtet urbanistike, edhe është vonuar goxha, por më në fund mund të themi se është realizuar pjesërisht, pritet që deri në fund të vitit të realizohet edhe pjesa tjetër. Gjithsesi projekti ka kushtuar deri më tani 960.000 euro. Me të VSH është një projekt i cili pritet që të rregullojë atë zonën shtetitore, gjashtore deri në molet të mëdha, sepse ka qenë një si pjesë e vdekur, të themi, për shëtitje. Në tjetër pritet që në atë projekt të ketë disa ndryshime, sepse në koordinim me qytetarët edhe me duke parë se çfarë ndodhen gjatë stuhis apo gjatë erave jugore, disa probleme duhet të zgjidhen edhe presim që me lejen e projektantit që të zgjidhen deri në fund të vitit. Në anë tjetër, ne si zyre Ulqimi kemi tentuar që të thithim sa më tepër investime për komunën tonë, gjithmonë në koordinim edhe në bashkëpunim me komunën e Ulqinit, edhe në koordinim me qytetarët edhe me intereset e tjera të cilët janë publike më së pari. Aty, cilat janë par, le të themi, gjërat më në interes, më të nevojshme? Problemet kryesore kanë qenë në shtitorin e Elbatrosit, ku ndryshimi nuk ka funksionuar fare. Problemi ka qenë edhe në shtitorin gjithsesi në plazh të vogël, ku ndryshimi ka pësuar dëmtime në infrastrukturë edhe dëmtime në vizualitet, që na ka shfaq problemet të mëdha. E keni pa edhe që një pjesë e ty në shtyllave kanë qenë të nuk kanë të thyra, të prishura. Unë them shëqyrë që nuk nga ka ndollë në një problem tjetër, por tani më në fund është të inicuar realizimi i tyre, dritat e shëtëtorës Albatrosit nga viti i ri, ku janë vendosur, dhe me tani kanë pasur vetëm një ditë që nuk kanë funksionuar, dhe me thënë prej ditëve që i kemi njefë ku sa kanë funksionu, tash i njefim sa nuk funksionojnë, dhe me thënë, edhe atë ka qenë një problem në infrastrukturë, me punime në infrastrukturë, kështu që e investim ka kushtu diku deri në afërsisht 10.000 euro, rregullimi i drita, është një rregullim i përkohshëm, duke marrë parasysh se ato është iniciuar realizimi, gjithsesi projektimi i rrjetit edhe drejtimi të ri, i projekt diku ka vlerën nga 5.000 euro,
vetëm projektimi, edhe pritet që deri në fund të vitit të përfundohet, edhe pastaj në vitet e ardhshme, vitin e ardhshëm apo vitin e tjetër, që të parashihet si investim. Në anë tjetër, sa i përket plazhës vogël, përveç se në bashkëpunim me komunën Ulqinit do të bëhet një zgjidhje konkursit, pritet të hapet një konkurs i ndërkombëtar ku marrin pjesë firmat e ndryshme për rregullimin e hapësirës në plazh të vogël edhe gjithë zonës së plazhit të vogël nga Kalaja deri në Mendreq. Aty kur themi rregullimin çfarë kuptojmë? Projektimin e ri. Të vizualitetit, të shëtitores, të ndryqimit, të fasadave, gjithë për sa na pengon aktualisht të gjithë ndërtimet edhe gjithë le të themi ndryshime që ka ardhur. Ne do të tentojmë këtë projekt është bartë si kryesorisht komuna Ulqinit, ne aty marrim pjesë vetëm me financa, pritet që të ndahet një shumë afërsisht 50.000 euro, por projektin do të hedhë komuna Ulqinit, komuna Ulqinit do ta zgjidhë, sigurisht që ndërtimi po aleje dhe ndërtimi jo adekuat të objektet e përkohshëm do të parashihen me këtë projekt, por do të na ndihmoj edhe që të zgjidhim më të mirën e përbashkët. Duke qenë se momentalisht gjendja në fluksin sezonal është kaotike, edhe duke qenë se nuk po arrihet të menaxhohet në mënyrë adekuate, presim që ky projekt të na nap disa zgjidhje, po ashtu edhe presim një angazhim më të madh të shërbimeve tjera për atë zonë, sidomos në periudhën prej qershorit deri në shtator. Në anë tjetër, ne kemi vepruar, kemi insistuar që të realizohet ndryqimi i ri për plazhin e vogël, kemi arritur, është një investim për 120.000 euro, janë ndryshon 57 shtylla, kjo është faza e parë, faza e dytë pritet që të realizohet nga plazhi i vogël deri te gjithsesi rruga Albatrosit që e njeh populli. Kjo faza e parë parashef ndryshimin e rrënjshëm të zgjidhjen e problemit, pritet që të rregullohet një pjesë infrastrukture, pritet që të vendosen shtyllat e reja, të cilat janë vendosur, mbrëmë i kena nez zyrtarisht disa, na vjen mirë që janë, që duken ashtu, janë më të ndaltë se keni pas problem që janë thyj konstant, dhe makineritë mëdha që kanë frekventuar atë zonë, kanë thyj, i kemi ngritë më anël, të janë probleme të cilat i kemi hasur me kohë, investimin e po realizon të mirët detare. Në anë tjetër, kemi bënë tendencë që në zonën e Port Milenës të vendoset një mur, duke marrë parasysh se erozioni po shkakton dëme të mëdha dhe veç kam rritë deri ke rruga. Vitin e kaluar është dëmtuar një shtyllë e ndriçimit, e cila është sanuar nga ana e të mirëve detare, por presim që të ndërtohet një mur deri në zonën e Port Milenës. Këtu mund të them se është në fazë domethënë projektimi, gjithsesi projektimi ideor dhe pastaj projektimi detaj. Neve ne intereson që ajo zonë të jetë një zonë si shëtitore, të rregullohet, duke marrë parasysh që numri i madh i turistëve frekuenton atë. Duke vazhduar më gjatë të zonën e Port Milenës me komunën Ulqinit, ne do të vazhdojmë një lloj pastrimi të Port Milenës. Tash nuk e di si do të jetë detajisht sepse ende jemi duke mbledh informata nga terreni se çfarë ka, çfarë ndodhen, çfarë gjendje është ajo balta aty, por këtu gjithmonë jemi në bashkëpunim me komunën Ulqinit, gjithsesi ato janë bartësit e projektit. Do të ishte një zgjidhje një problemi, mund të themi që për shumë kohë nuk është e këndshme më as për ato të cilat jetojnë aty, por as për turistët. Problemi është i madh dhe problemi duhet të zgjidhet rrënjësisht. Nuk mund të zgjidhet pjesërisht sepse është një problem i cili bartet vite me radhë, nuk e dim se çfarë ndodhet aty. Presim analizat e para që të na tregojnë se çfarë ndodhet aty. Në anë tjetër kemi edhe është si zonë mbrojtur duke marrë parasysh se kalimerat janë të mbrojtura. Por me një analizë detale të atyre kalimerave vetëm një numër i vogël i tyre funksionen, pjesa tjetër janë të thyera, të prishura, të lëna mazdore, janë të vendosur drasa të ndryshme aty të cilat duhet të pastrohen.
Edhe duke marrë parasysh këtë situatë, presim që gjithë vitit dashëm të ofrojmë një zgjidhje. Tani, para se të kalojmë tek pjesa tjetër, na të bëjmë një shëtitje, le të themi, në këtë vijën që ka edhe menaxhon të mira detare, ndalimi tek ajo përmendet bashkëpunimi me komunën e Ulqinit. Padyshim që nuk ka se si të mos jetë. Por të mira detare, besoj se bashkëpunimi duhet jetë gjithmonë i mirë edhe me ndërmarrje të tjera, apo edhe me policinë komunale, me gjitha këto, sepse ne e kemi parë, edhe sa herë që kemi qenë në teren, siç ka qenë edhe rasti një vit më herët për largimin e stendave, gjithmonë është një koordinim, le të themi, apo jo. Si qëndron ky bashkëpunim me organet komunale dhe nërmes të mirave detare? Sigur... Edhe gjatë sezonit, por edhe përgaditjet apo pas përgaditjet? Sigurisht që kemi një bashkëpunim të mirë. Mos them të jashtëzakonshëm sepse ka vend për të përmirësuar. Ne në thellësi bashkëpunojmë me policinë komunale, ku jemi të koordinuar me veprimet. Po gjatë sezonit turistik kemi hasur disa probleme të cilët i kemi zgjidhur, po ashtu edhe para sezonit turistik. Kemi patur objekte të ndërtuara pa aleje, objekte të përkohshme të ndërtuara pa aleje. Në cilat zona janë më së shumti? Në zonën e Lumit Buna, në zonën e mrapa plazheve, përgjatë rrugës së Shtojit. Tendenca jonë është që të mos të dëmtojmë qytetarin, por edhe mos të dëmtojmë pronën publike. Ta mbrojmë pronën publike në mënyrë që deri në një zgjidhje adekuate, duke marrë parasysh se gjithë ato stendat të cilat ndodhen në rrugën e Shtojit, ato janë njerëzit nga Ulqini, njerëzit të cilat funksionojnë këtu, por veshin numër i tyre është me leje, numri tjetër nuk kanë leje, presim që gjatë këtij viti të zgjidhim problematikën e tyre. Kjo është një problematikë të cila bartet vite me radhë, por e kemi zgjidhur deri diku duke marrë parasysh që ajo vija rrugës nuk është e dëmtuar, janë të larguar nga rruga, edhe pse gjatë fluksit sezonal kemi hasur disa probleme që në komunikacion, por presim që ajo punë të zgjidhet gjatë këtij viti, duke qenë se bëhet plani i ri objekteve të përkohshme. Nëse flasim edhe e kthejmë vëmendjen pak tek rrugët e plazheve, rrugët të cilat të lidhin me plazhet, kanë ndonjë projekt apo le të themi realizim të tyre në të ardhmen e shpejtë? Sigurisht që të mira detare planifikon ka tendencë që ta zgjidhë problematikën e rrugës pas plazheve, por duke qenë se është zonë mbrojtur, se është një zonë pa plane detale urbanistike, është e vështirë që të jepet një zgjidhje. Ne si të mirë detare kemi investuar një shumë jo të vogël në atë zonë dhe në gjithësisht zonën e Adës, zonën e Lumit Buna, rrugëve që të çojnë për të shtëpizat, rrugëve që të çojnë për të plazhe, por nuk është e mjaftueshme. Nuk është e mjaftueshme sepse ujërat nëntokësore, rreshjet e shiut, fluksi i madh po dëmtojnë atë rrugë. Po dëmtojmë vazhdimisht, edhe pse ne kemi investuar afro 250.000 euro, nuk është e mjaftueshme, sepse shohim që tani edhe veç ka disa probleme, edhe pse ato më të mëdha janë rregulluar. Në anë tjetër, problematika që ndron ke planifikimi edhe urbanizimi e asaj zone, presim që to ndodhit e fundit në ministri, që të sjellin ndryshime edhe të bëhet një lloj plani që do të na animoj, do të na tregoj në çfarë mënyre duhet të zgjidhet ajo problematikë. Ajo rrugë do të ndihmonte jashtëzakonisht shumë, do na ndihmonte neve si të mira detare, po do të ndihmonte edhe komunës Ulqinit, edhe policisë komunale dhe institucioneve tjera. Kur përmendim edhe institucione tjera, mund të theksojmë se ne për këtë vit e kemi rritur edhe buxhetin për mirëmbajtjen e zonës të mirave detare, ku kemi rritur për afro 20% mjetet të cilat janë ndarë për ndërmarrjen publike komunale, me të cilët kemi një bashkëpunim të mirë, që mos them gjithmonë të jashtëzakonshëm, se gjithmonë mund të avancojmë, por duke marrë parasysh situatën edhe fluksin e madh, jemi të kënaqur me punën e tyre edhe presim që ta përmirësojmë vitin e ardhshëm në bashkëpunim gjithmonë. Tani, numri më i madh i objekteve të përkohshme gjendet në vijën e Lumit Buna. Por edhe fatkeqësisht gjendet edhe numri më i madh, mund të themi, edhe i objekteve pa leje.
ka ndodhur edhe akoma vazhdon që të jetë. Nëse flasim për këtë aspekt, por edhe nëse flasim për tarifat, si do të jenë në të ardhmen? Në zonën, a do të ketë ndryshime? Në zonën Lumit Buna ka afrasisht 900 objekte, ku vetëm afër 200 për tyje kanë qenë deri vonë nuk kanë pasur status legal, kanë qenë objekte pa leje, kanë qenë objekte jashtë planit. Ndryshimet e fundit të cilët i ka bërë ministria gjatë vitit aktual, që sish në pranverën e këti viti, ka sjell një dokument ku i ka shumicën e objekteve i ka para pa. Në planin e objekteve të përkohshme edhe tenderi cili prokurimi publik i cili i zhba ma heret, gjatë këtij viti, gjatë sezonës turistike, i ka sjell disa objekte, një numër të konsiderueshëm në Suaza Ligjore. Edhe pse ka met një numër i cili nuk e zgjidh statusi, ne presim që me tenderin e vitit të arshëm, i cili do të hapet deri në fund të këtij viti, apo në janar të vitit të arshëm, presim që të zgjidhim 100% statusin e objekteve në burg. Çfarë ndodhi këtu? Këtu ndodhi që është konstatuar se objektet janë shumica më të mëdha, që kanë ndryshime, është konstatuar që objektet, ka dhe objektet të cilat nuk hynë në Suaza Ligjore, duhet të shemben, apo të ndryshohen. Kështu që pritet që ajo zonë të zgjidhet, ne kemi marrë dhe një iniciativë, gjithmonë duke u nisur nga iniciative a zyres për Ulqinit, që të zgjidhet situata infrastrukturore e zonës e Lumit Buna, presim si të ofrojmë një zgjidhje në gjithë vitit arshëm për elektrifikim, në bashkëpunim me elektroekonomin, në anë tjetër presim që të ofrojmë një zgjidhje për ujrat e zeza, edhe për kanalizimin ku do të ofrojmë një lloj pilot projektit që të shohim që në mënyrë afatgjate të zgjidhet ajo punë. Sigurisht që çmimi pritet të ndryshojë, pritet të ndryshojë për arsye të inflacionit, për arsye të lëvizjeve ekonomike, kia nuk është në jurisdikcionin e mirave detare, është në jurisdikcionin e ministrisë, edhe presim që ata të na tregojnë për çmimet të cilat do të jenë. Por duke u këthy kamatjet, ku kam thanë që shumica objekteve kanë pas ndryshime, edhe sjellja atyre objekteve në Suaza Ligjore, ka me pas kosto, duke marë parasysh se shumica objekteve janë matë mëdha. Shumica e matë mëdha, duke qenë matë mëdha, hy në çmimore tjetër, edhe normalisht çmimet vinë e rritën. Kështu që veç kemi kontakte me qytetarët ku shprehin mos pajtimin apo shqetësimin e tyre, por situata ishtë kja, ne duhet t'i kthejmë ato në Suaza Ligjore, e pastaj duke marrë parasysh zonën atje duhet që të mundohemi edhe t'a mbrojmë. Ne planifikojmë që në atë zonë të arrisim kontrolin, planifikojmë që të arrisim edhe vëzhgimin me kamera, duke marrë parasysh se kemi problematik të hedhjes mbeturinave, kemi problematik të deponimit të materialeve inerte, edhe kemi problematik të shkatrimit të plonës publike, që si vendosin objekteve të reja, ne kemi patur, e është zonë mbrojtur, kemi patur disa probleme edhe me shtruarjen e rrugëve, duke marë parasysh që po tentohet që të shtrohet rruga atje ku nuk ka qenë kur rrugë. Kështu që janë problemet të cilët presim të zgjidhim, problemet të cilët presim të zgjidhim edhe në bashkëpunim me organe shtetërore të tjera, por edhe me komunën e Ulqinit, duke marë parasysh se policia komunale po na bën një asistencë shumë të mirë edhe po na ndihmon që të zgjidhim problemet që janë bartë vite me radhë. Sa i përket investimeve, duhet të kthehem edhe te zona e Plazhit Vogël edhe një herë, sepse nuk u përmend. Aty kemi një problematikë në mendrëqin e Plazhit Vogël, në zonën në anën e majt, përballë Ish Hollegros, ku kemi shëmbjen e shkëmbinjve, aty po realizohet projekti i sanimit të asaj zone, i sanimit të pjarcisë, e pasi të sanojmë pjarcin, presim që të investojmë në atë zonë që të ja kthejmë qytetarit atë zonë
në mënyrë që të përdoret. Momentalisht nuk jemi të kënaqur në mënyrën si ishte duke u menaxhuar ajo zonë, por presim që ta zgjidhim edhe atë gjatë këtij viti. Në bashkëpunim me organizatën turistike kemi një ide të përbashkët ku do të mundësojmë revitalizimin e banjove publike, duke qenë se është një iniciativë marrë nga organizata turistike, është një iniciativë e cila është nevojshme, është një më tepër është nevojë se sa projekt, se sa iniciativë është nevoja, që cila është faqur me kohë. Për këtë arsye, presim që për sezonin e ardhshëm ta zgjidhim edhe atë problematikë duke ofruar një numër të konsiderueshëm të banjove publike, të cilat deri më sot nuk kanë qenë funksion. Kemi edhe disa projekte të cilat janë nisur edhe janë shtyrë në kohë. Është ai projekti i famshëm i shëtitorës, nga Albatrosi deri tek Kepi i Gjeranave. Problematika kryesore e këtij projekti është se nuk ka mundur që ta fitoj lejen për realizim, duke marrë parasysh se ka patur disa probleme të vogla teknike, mund të them më tepër. Ndërmare obliket mire detare është në fazë sipër të projektimit. Në bashkëpunim me komunë presim që ta zgjidhim. Në zonën e Lumit Buna nëse të mira detare do të realizojmë deri në fund të vitit projektin më të nevojshëm që ka ajo zonë. Është vendi për ulje dhe ngritjen e anijave që i thënë popullor që navozi. Është një investim afër 55.000 euro, projektimi dhe investimi shkojnë bashkë. Është një projekt që te jetë i nevojshëm në zonën ku është numri më i madh i anijeve dhe varkave të vogla. Problemi kryesor në atë zonë ka qenë që vite me radhë ka qenë vendi ku është planifikuar, ka qenë i zaptuar. Edhe ku e kemi konkretisht të paraparë, në cilin lokacion? Është në anën e Majt, në vendin ku ndahet Buna në dy rrjedha. Është e aksesueshme, është prej rrugës kryesore, nuk ka nevojë që të shkohet tek ato restoranet e Bunës, por drejt nga rruga e Shtojit vazhdohet drejt edhe rrihet drejt në vendin. Ne kemi patur shumë problem, edhe këtu duhet ta falenderoj policinë komunale që kanë bënë punë të mirë. Me inspektorin i cili ka qenë në fjalë, zotëni Arif Ibrahimin, i cili na ka dhënë një asistencë të jashtëzakonshme. Edhe së bashku e kemi zgjidh lirimin asaj zone. Heqen aty në objekteve, sepse ka qenë shumë tendencë e fort nga kompania që ka pastru Bunën, Cievna Komerc, ka qenë që të mahen ato objekte aty. Deri në fund, kanë pas tendencë, por ne kemi zgjidhur interesin publik, interesin e përbashkët qytetarëve, edhe normalisht ka qenë planifikuar. Ajo objekt aty, gjithsesi vendi për uljen dhe ngritjen e anijeve, do të jetë një objekt i madh, qetësie 15 metër, gjansie 3 metër e sipër, duke marrë parasysh se do të jetë e mundshme që anije deri në 5 metra gjansi të ulen dhe të ngriten, që është një prioritet i madh për komunën tonë. Kur mund ta presim që ta realizojmë deri në vitri? Deri për vitri. Deri për vitri. Projektet më të afërta. Po, është edhe prioriteti më i madh i joni, pas dritave në plazh të vogël, është prioriteti numër 1 që të zgjidhet, duke marrë parasysh se fillon koha e peshkimit, koha e punimit në anije, duhet të nxjerrë në tokë, etj. Edhe normalisht kemi tendencë që ta përfundojmë gjatë këtij viti kalendarik, duke marrë parasysh se vitin e ardhshëm kemi projekte të tjera. Projekte të tjera të cilat le të themi mund të flasim edhe në të ardhmen, apo mund të zbulojmë diçka në këto momente? Tendenca jonë është që mos ti shfaqim deri në të ardhmen se çfarë do të ndodhë, por sigurisht që do të fokusohemi tek zona e Valdanosit. Do të fokusohemi në zonën e limanit, edhe presim një fokus transition në zonën e plazhës madhe, ku kemi tendencë që qyteti Ulqinit
të lidhet me Lumimbuna përkëmësor. Interesante. Kjo është një projekt i madh, i cili pritet ndoshta vitet e ardhme, do të jetë punë e madhe në aprit, por të shohim çfarë mund të bëj. Tani, unë duhet të them vetëm interesante, sepse duhet të shohim a do të realizohet, si do të realizohet, edhe cilat do të jenë hapat. Unë shpresoj shumë që gjithmonë ajo më e mira që merret nga Ulqini gjithmonë të kthehet me këto projekte të realizohen. Zotri Lunin, të falenderoj që isha këtë mëngjes me mua, duke ju përgëzuar për punën, por edhe duke dëshiruar shumë suksese në të ardhmen. Projekte të tilla të realizohen në kohë edhe të jenë gjithmonë në të mirën tonë. Faleminderit shumë për ftesën, ne jemi në dispozicion gjithmonë për bashkëpunim, si me ju ashtu edhe me qytetar, edhe zyrat jona janë të hapura gjithmonë për çdo vrejtje edhe për çdo sugjerim. Faleminderit. Ju faleminderit.